Bismillahirrahmanirrahim. Me emërt Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit. Të gjitha falëndërimet, adhurimet, lavdërimet janë për Allahun, krijuesin absolut. Atë falënderojmë dhe vetëm prej Allahut ndihmë dhe falë kërkojmë. Salavatet, selamet, dua tona më të ngrohtë e shprehim ja adresojmë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë ata të cilët e pasuan për pasojnë dhe që do të pasojnë rrugën e pejgamberit alaihi salam deri në ditën e gjykimit. Të nderuar televizionistë, vëllezër dhe ju motra kudo që jeni dhe jeni duke na ndjekur nëpërmjet televizionit Besa, ju përshëndes me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Paqja, mëshira, rahmeti të madhit Allah qof mbi ju dhe familjarët e juaj. Si çdo herë jemi në emisionin para iftarit, emision ky që çdo ditë gjatë muajit të bekuar të Ramazanit realizohet, organizohet në programin e televizionit Besa. Të nderuar televizionistë, gjëja më madhështore që Allahu e ka për robën e tij është se ai çdo moment, çdo kohë ia jep nafakën, ia jep rrezikun. Prandaj për të folur rrezikun, caktim prej Zotit, kemi ftuar hoxhën e nderuar, hafizin e nderuar, magjistër Mersad efendi Ajvazi për të folur pikërisht për këtë temën. Prandaj misafirët tonë të dashur, i dëshojmë mirëseardhje ku i themi hoç misëdhë në emisionin tonë. Mister Gjetëm, Zoti nderoft dhe ju falenderoj për ftesës që ju keni përgjigjë. Amin edhe ju inshallah. Mersad efendi, përmendëm që do të flasim për rrezikun caktim prej Zotit. Pra është prej caktim prej Allahut të madhruar, por më detajisht do të flasim dhe do të bashkëpërsëritim, por para praktikisht si po kaloni vetëm se ju afrutëm gjysë muajit të bekuar të Ramazanit. Si po kalon me xhamatin ju, me familjarët ju, me të afërmit juaj në gjatë këtij muaji? Auzubillahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wala 'aqibata lil-muttaqin wala 'udwana illa 'alal-zalimin. Salatu wassalamu 'ala ashrafil anbiya'i wal-mursalin. Salawatullahi wa salamu 'alayhim ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Radina billahi rabba wa bil-islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam nabiyan wa rasula. Falënderimet dhe lavdërimet takojnë Allahu xhaleshanu ve xhalla xhelalu dhe qofshin selamet dhe përshëndetjet tona mbi pejgamberin Muhammed sallallahu alaihi wa sallam dhe mbar umet të tij deri në ditën e gjykimit. Falënderoj shumë për pyetjen. Elhamdullah, si vjet është më mirë se vjet. Edhe është Allahu na i kanë hap xhamiat edhe jena tu shëqur me xhamatin, jena tu e vazhduat traditën e vjetër. Ka dhe Zoti elhamdullahu jena të kënaqur me këtë situatë. Inshallah. Jena të kënaqur. Inshallah, shpresojmë që tërësisht largohet kjo pandemi, edhe pse sikur që u potencuat vitin e kaluar ishin pak më vështirë, xhamit ishin të mbyllura. Më kujtohet dita sikur sot vitin e kaluar ishim së bashku në emision, na i realizoshim emisionet mirë, po xhamit ka qenë të mbyllur, po si vjet elhamdullahu për fat është pak më ndryshe. Mirsa të vendit, kur jemi tek rrezku dhe përmendën me dhe rrezku është caktim prej Zotit. Tani duhet si fillim t'i bëj këtë pyetje, çfarë nënkuptojmë ne me fjalën apo po me konceptin rrezik dhe padyshim ne njofton pak edhe çka do të thonë, çfarë kuptimi ka Zoti xhaleshanuhu. Na gjendemi në muajin e shajt, në muajin e Ramazanit, edhe një prej emrave të muajit të shajt apo të Ramazanit është edhe Shehrul Merzuk. Do thonë muaj ku rriten rrezikat apo nafaka e njeriu të besimtarit. Pra edhe një prej emrave të Zotit është Ar-Razak, ai që jep, ai që ndan. Për dallim nga emrat tjera që i ka sikur El-Hadi, El-Wahid, po nuk thojmë Ar-Razik në këtë mënyrë. Pse? Sepse Razik do të thotë ai që ndan dhe që jep dhe që nuk jep, dhe që ndal domethënë furnizimin, kurse Ar-Razak do të thotë ai që jep vazhdimisht. Pra kjo është një emër e cila ngul domethënë shpresën në zemrën e njeriu, në zemrën e besimtarit, në zemrën e muslimanit, që Allahu xhashanu kur nuk e ndal rrezikun e vet. Ibrahimi a.s. ishte një prej pejgamberëve të Zotit dhe me një rast ka mendu se Allah xhashanu e ndan rrezikun vetëm për besimtarët. Edhe ka bërë duan e njohur në surën El-Bekare, ka thonë: "Wa idh qala Ibrahimu rabbi ja'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir." Ka thonë: "O Allah, bëne këtë qytet të sigurt dhe jep ja rrezik atyre që kanë besuar, domethënë që të kanë besuar ty dhe botës së tjetër." Kurse Allah xhashanu në gjysmën tjetër të ajetit i përgjigjet dhe i thotë: "I jap rrezik edhe besimtarëve dhe jo besimtarëve. Po pa besimtarëve, domethënë i lejoj që të shijojnë rrezikët apo llojet e frutave në këtë botë, po e përgatitë domethënë përfundimin e keq për ta." Dhe kjo ishte si një
përgjigjen nga ana e Allahut xhashanu për Ibrahimin alayhis salam që Allahu xhashanu rrezikun e jep edhe besimtarit, edhe jo besimtarit, edhe zjarputistit, do thon edhe atina që është gjynaçar, edhe atij tjetër që është i sinqert, që bën vepra të mira e kështu me radhë. Dhe Ibrahimi alayhis salam me një rast tjetër që është interesant dhe lidhet me punën e rrezikut, ishte shumë bujar Ibrahimi alayhis salam. Një ditë prej ditëve pa një njeri, një kalimtar, afër derës së vet, afër shtëpisë së vet dhe e thiri për gosti. Dhe kur e shtroi sofrën, e pa që ky njeri ishte zjarputist. Besoi zjarrit. Dhe u i dhnui Ibrahimi alayhis salam. Dhe përzuri për shtëpisë. Pasi që ka ndodhur kjo, Allahu xhashanu i thot dhe çorton Ibrahimin alayhis salam i thot: "Shikoj Ibrahim, thot unë këtë njeri jam të eduru 70 vjet, jam të dhënë risk, nuk jam të enal, edhe pse nuk më adhuron mua ti nuk mujtë një orë, domethënë një saat me bë sabër me ta." Subhanallah. Ço është? Puna e Allahu xhashanu riskun, Allahu xhashanu e ka në dorë dhe thot inna Allahu huar razzaq dhul quwwati al metin. Me të vërtetë Allahu xhashanu është i fuqishmi që jep riskun shumë. Edhe thot me një ajet Kur'anor tjetër: "O ma min dabbatin fil ard illa ala Allahi rizquha." Me këtë Allahu xhashanu e ka drejtën ekskluzive, apo ja ka dhënë drejtën ekskluzive vetes që vetëm ai është krijuesi i riskut dhe ai është i vetmi që ndan riskun. Pra dikujt e jep shumë, dikujt e pak, është çështja e Allahut xhashanu dhe dëshirën e tij. Ati që jep shumë, edhe ai sprovohet me këtë, normal. Nuk do të thotë se rrezik dikush ka, po rrezik shumë ka nafa, ka para, ka pasuri, që është i mirë apo që është i dashur te Allahu xhashanu, po ka mundësi të jetë vetëm sprov për këtë. Dikush edhe nuk ka në këtë rast, do të thotë paksimi i rrezikut që e ka lënë Allahu, atëherë edhe ai sprovohet në durimin e tij padyshim. Padyshim. O çe vidi. Përmendët rrezikun që e cilësuat si nafaka, në këtë rast a është nafaka e caktuar pra nga ana e Allahut të madhruar? Pra, do thot, shpeshe tek ne, themi, kishe nafak ti, ose une e kisha një nafak në këtë rast, si e komentoni këtë, si e trajtoni këtë qështje? Shko, më smiriti nga spjegon hadith kutsi, më thëmë hadith kutsi kur themi, është burimin nga Allahu xhashanu, kurse radhitja e fjalëve është prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që ka transmetuar pra, ku thot Allahu xhashanu, o biri i ademit, kom kriju për ibadet. Pra, mos luaj. Të dhe më thonë, krijimi apo ardhja në këtë bot, dhe qëllimi i ardhjes në këtë bot është ibadeti Allahu xhashanu. Pra, mos luaj. Ta kom caktu rizkun, nafakën, mos u mërzit, mos u lodh. Dhe thotë, nëse ti e i knaqur me caktimin tem, unë të aboj edhe trupin edhe mendjen të pushushëm. Edhe të une je i shënum apo i regjistrum si kur falenderus. Nëse nuk je i caktum me rizkun tem, me caktimin tem, me nafakën që ta kom dhonë, atëherë edhe trupin, edhe mendjen të bëjt të lodhshëm. Ta do të ngash si kur shtaza që nga në shkretir, edhe prej riskut prap të vjen vetëm ato që të kom caktu. Ti mush me punu 5-6 pun, po prap se prap vjen vetëm që ato që ka caktu Allahu xhashanu ve xhelle xhelal. Dhe cek, do më thonë dhe vazhdojmë hadithi kutsi, o njeri i kom kriju, po thot, qijet dhe tokën, dhe nuk jam lodh me krijimin e tyre. A kam em lodh, po thot, gajla për jetën tënde? Shpeni sa interesant është. Dhe vazhdon, dhe thot, o njeri, po thot, unë i jap risk atina që mbon gjuna, a kam e harua tjetin që është i sinqert që madhuron? Jo pra. Subhanallah. Edhe e fundit, që është si pika e 7, thot, o njeri, mos kërko prej meje riskun e nesëm, se unë nuk kërkoj prej teje punën e nesëm. Shikon sa interesant jem na. Shumë. Dojmë me punu, me fitur për një javë ditë me pas, ose për një muj, ose ata që janë matë pasur, a kupton, me pas për një vjetë, ose për 10 vjetë, ose ta në ymrën, në thonë me siguru, kurse Allah u gjëshamë për neve nuk kërkon namazin e akshamit, si për shumë. Se nuk i dijet. Nëse qëta është në e merë shpirtin, a kupton. E ne kërkojmë për Allah u gjëshamë, me në dhonë edhe për një vjetë, edhe për 10 vjetë, edhe në dhonë pasurin e shumë, do më thonë, cëla nuk ka numër që i thëjmë na, në anën tjetër nuk i përgjigjemi domethënë obligimeve që kemi ndaj Allahu xhashanu ve xhelle xhelal. Është interesante se puna e rrezikut apo nafakës është e caktuar. Sot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, njeriu është në fillim domethënë një lëng, një pikë lëng. Tani bëhet domethënë një cop mishi. Dhe pas 40 ditëve vjen Xhibrili domethënë edhe jep shpirtin edhe ja cakton 4 gjëra. E para ja cakton nafakën. Rrezikun. Ja cakton domethënë sa ka me jetu. Ja cakton a ka më koni lumtur apo jo, edhe ja cakton profesionin, se a do tjetë hoxha, apo do tjetë inxhinier, apo mjek, apo qka do tjetë e kështu më radhë. Edhe ka thonë pejgamberi sa me një hadith interesant, thot njeriu nuk ka me vdek,
nuk i vjen vdekja njeriut deri sa arrin maksimumin e riskut. Ka njerë fiton 100 euro në muj, ka njerë 200, ka njerë 300, ka njerë 500, dhe i sa i vje dhe më thënaj maksimumi, nuk ka me shiju vdekjen. Dhe vetë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka bo duan dhe ka thënë për çdo ditë, më thënë, Allahumma kfini bi halalika an harami, wa agnini bi fadlika an men siwak, o Allah, bonë më thënë të jam i pamvarur, të jam i knaqur me riskun tëndë. Jam i knaqur me riskun tënd dhe mos kërkoj pi kërkuj ti tjetër, domethënë përveç prej ti. Është një rast interesant që ka ndodhur në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam me një beduin, i cili ka ndëgjuar jetën kuranor ku Allahu subhanahu wa taala thotë: "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Dhe në qiellin e keni riskun e juaj, riskun që Allahu subhanahu ka caktuar dhe e ka premtuar. Edhe ka shku domethënë largu prej Medinës. Pas një 2-3 muajve u kthye ky beduini dhe ndëgjoj për ajetin e dytë, apo do më thonë pjesën e dytë të ajetit, ku Allah është thot, të wa rabbi sema i wal ard, innehu le haqqum mithle ma ennekum të ntikun. Betohet Allah është shanu, në qijet dhe në token, me të vërtet, puna e riskut është hak, si kurse ju që flisni, edhe kajti kjo beduini. E vetën sahab se po kanë, i thot, veç kur ka zbrit, do më thonë, ajeti parë, ne i kemi besu dhe kena thonë që me të vërtetë Allahu Gjëshanu ka thonë të vërtetën, pas ka pas nevojë dhe kush ka bon e gjuna që Allahu Gjëshanu mu betu në qiedhën edhe në token që rizkun e kemë sigurt apo garantum. Shtë rast interesant se banë. Mersad e fini, kur themi risk, nuk kuptonë që Zoti nëse të jep shëndetin, nëse të jep me hangër me pikë, pra kur e kemi mundësinë me hangër me pikë, lëvizje dure, pra çdo gjë që ne posedojmë në fakt është risku i Allahut, apo jo? Në këtë rast, si e ndon Allahu riskun? Shko, është punë interesante, do të flas për një dietar, i cili një ditë prej ditëve ishte duke ndajt me disa fëmijë, me tre fëmijë, edhe i kishte në dorë një 5 ara, edhe i pyeti ata fëmijë, a doni me ja unda këto ara? Thanë po. Tha, si doni me ja unda? Sikur që ndan Allahu Gjëshanu apo sikur që ndan njeriu? Thot jo, sikur që ndan Allahu Gjëshanu, se njeriu është i padrejt, kurse Allahu Gjëshanu është i drejt. Edhe të parit ja dha 3, dyti 2, tretit asnjë. U i dhnun fëmia dhe i than, a me të vërtet kështu ndan Allahu Gjëshanu? I thot po, dikush ka shumë, dikush ka ma pak, dikush s'ka hiq, më thon s'ka më angra sot as nesër. Pra kështu është puna e rizkut Allahu Gjëshanu ve Xhelal. Shiko, dikush punon 8 orë. Qoftë në Kosovë apo jashtë. Në Kosovë, si për shembull, për 8 orë një kamarien bëhaki 5 euro, 7 euro për fat të keq i fiton. Dikush tjetër për 8 orë fiton 50 euro. Dikush tjetër 1000 euro i fiton për 8 orë. Ka edhe çasi futbollera ata bosa të mëdha që i fitojnë domethënë në sekonda që i thon me mira euro. Pra kështu është puna e riskut. Allahu Gjëshanu kujna doni jep shumë, kujna doni jep pak. Thot, inna Allahi jerzuku men yasha'u bi ghairi hisab. Me të vërtet Allahu Gjëshanu kondon e furnizon pa hesab, që i thënë. Prej kujna duhet me kërku na risk? Është pyetja që lind. Duhet ta kërkojmë riskun vetëm prej Allahu Gjëshanu ve Xhella Xhelali. Me një rast Musa alayhis salam bisedoi me Allahun Gjëshanu. Shpeshar ka bisedu Musa alayhis salam me Allahun Gjëshanu dhe i tha Allahut, tha ka njerë kam nevojë për diçka që është e vogël. Për ndaj cikrim. Pra me kërku prej te apo me lyp, do më thë prej na njërit. I thotë Allah Gjëshanu kërko vetëm prej me, qofte edhe nësë është kryp për bruma, po kryp, do më thëmë për buk që thënë. Pra, gjitha i badete që i bënë, gjitha kërkesa që kemë, gjitha nevoja, gjitha problemet duhet i drejtojmë, Allah Gjëshanu e Gjellë Gjellalu. Aliu radi Allahu anhu ka thonë një thënje interesante për punën e kërkimit për njerëzve. Ka thonë, ma për para kisha qenë një bunar, një pus me dy gjilpona, se sa me kërku për njerëjut. Anas pari adresomi tek njeriu, i cili i dhnohet kur na kërkojmë prej tij, dhe nuk adresomi te Allahu Gjëshanu, i cili nuk i dhnohet, po gëzohet kur kërkojmë prej tij ndonjë gjë, domethënë ndonjë nevojë që kemi. Subhanallah. Është shumë interesante. Tani unë përmenda pak më herët si hyrje, mi po ju do të na detajizoni këtë çështje. Thatëm se risku është kështu ky. Mirë po, në fakt çka konsiderojmë na risk pra? Pro, çka është risku? Si mund ta radhitim çka është risku? Dhe në anën tjetër, çka kërkon Allahu prej neve në këtë rast? Pra risku është ky, pro atë kur Allah po të hep atë riskun, kur po na hep në fakt neve atë riskun, jo vetëm neve, po çdo gjallëse tjetër, se Allahu
çdo gjë që ka kriju jep rrezikun çdo njerit. Qartë. Pra, çka kërkon Allahu për neve në këtë rast? Shikoj, pasuria apo rrezikun nuk është vetëm pas, pasuri. Pas dyqan, me pas shtëpi, me pas. Mendon dikush se vetëm parë me pas apo ta? Qartë, qartë. Nuk është ajo. Me pas shokun e mirë është rrezik. Me pas bashortën e mirë apo bashortin është rrezik. Rrezet e dillit janë rrezik për neve, për shëndetin ton. Shiu ndonjë rrezik për neve. Normal, thot Allahu xhashanu, do të thonë edhe në shi, do të thonë ka nafak, ka rrezik, ka bereqet e kështu me radhë. Po kërkon Allahu xhashanu për neve punë, mund. Shikoni Hazreti Axherja, kur ka mbetë, do të thonë me Ismailin alayhis salam në Mekke, nuk ka pas asnjë njeri aty, s'ka pas as ushqim, kodër shkëtë të tjerë. As bukë, do të thonë as haj, as një sen. Edhe çka ka bëu Hazreti Axherja? Sa'i, çka do të thotë? Mund. Po shkon ndan, do të thonë prej Safës në Mervës, u mundu Hazreti Axherja, kanë nga, do të thonë 7 herë. Pse? Me gjetë elbetën do një ushqim, do një ujë sene. Në atë moment, kur Allah Gjëshanu ka pa mundin e saj, a i mundi i saj u bo shkak, apo sebeb, që Allah Gjëshanu me që Gjibrilin a.s. dhe me kraun e ti, ti mshënë më thënë tokës afer konve të Ismailit a.s. dhe për atyrit, ka buru ujë zemzem, më thënë i cili pijet edhe ditën e sot. Enda vazhdo. Pra është sebebi, Hazreti Axherja me punën e saj. Më thënë, duhet pa tjetër njeri unë, më thënë, me punu, si kur që është bleta. Bleta është interesante, për 1 kg mjalt, 400 km i kalon. Subhanallah. Për 1 kg mjalt, na shkojmë në dyqan edhe blejmë. Për dhe të arë marim, më thënë, një tegull mjalt që i thëma për 1 kg. Kurse bleta, shkon 400 km, e qka është ma interesante, mundohet bleta. Është punëtore. Për më thënë, duhet më konë punëtore si kur bleta. Kur kthehet bleta, rrugës e prodhon mjaltin. Nuk pret domethën mu kthyen kusher, por rrugës e prodhon mjaltin. Japonez kanë pa domethën shembullin e bletës dhe kanë fillu disa fabrika në ajër. Në ajër domethën në aeroplane kanë vendos disa prodhime për interesant domethën. Edhe disa po thonë mos që është i caktuar Rrizku, pse të punojmë na, pse të mundohemi. Është një tregim interesant për një tregtar, se ka shkuar me një rrugë. Edhe kur u kthye domethën ka shtëpia, ka pa një zog i lëndum. Edhe u ndal për 3 ditë. Unë ka shikuar aty se çka do të ndodhe me atë zogun, ku kam marr me hangër dhe me pi. Edhe pa ditën e tretë erdhi një zog tjetër i shëndosh dhe ja dha ushqimin, ja pruni ushqimin. U kthye te shtëpia dhe shkoi te një dietar te një hoxhi, thot: "Hoxh, tha, unë mos do të punoj." Thot hoxha: "Pse?" Un kom pa që Rrizku është i caktuar, tha. Edhe nuk ka nevojë njëri me punu, tha. Pash kështu e kështu, domethënë ja sqegoj rastin, që pa zogun e lëndum edhe atë zogun e shëndosh. Keshi ky hoxha dhe tha: "Ti a je i kënaqur?" Tha: "Më kon sikur zogu i lëndum." Apo ky tjetër që është i aftë edhe për vete edhe që ja prunë domethënë ushqimin edhe këtij zogu tjetër. Tha: "Pra jo, duhet me punu pra." U angazho. Vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka punu. Ne dimë edhe në luftën e Uhudit, edhe në luftën e Bedrit, edhe Hendekun, kështu me radhë, kur u mbaru xhamia. Edhe vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka bëu dua për çdo ditë Allahu subhanahu wa taala, bonu mi pamvarur për njerëzve. Bonu mi pamvarur për njerëz, domethënë u marr me shkaqe, me sebebe, ka punu, edhe normal ka fitu domethënë. Pra nuk bën me lën domethënë punën e Rrizkut. Është vetëm dorë të Zotit, edhe mos punojmë. Zoti ka më thënë mua të rrinë. Po, na duhet të mbështetemi te Allahu subhanahu wa taala. Spari duhet të punojmë, duhet të punojmë. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, njeriu është i unt për pasurinë. Po thot goja në njeriu, domethën sa do me pas pasurinë njëri. Qoftë edhe një lugin me dukat, ka me kërku me pas 2, tani 3, kështu me radhë. Po thot nuk ke mbush kur gjë tjetër përveç dheu. Dheut. Shumë interesant. Inshallah Zoti na animon, domethën. Në fakt hoxha efendi kur sqegohet puna e sahabëve, shokëve pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, apo jeta pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, dhe pasti mendohet se sikur ata gjithmonë kanë kërbër ibadet. Pra vetëm kanë bërë ibadet. Në fakt kjo është e gabuar, ata kanë bërë ibadet. Mi po jetën e tyre e kanë vazhduar edhe me punë dhe me preokupime të kësaj dhunjoje. Pra kanë punuar mi për kur ka kohë ibadet e kanë bërë ibadet në fakt. Normal. Në këtë desta ta patjetër. Patjetër, puna është farsë që thonë. Hafëz efendi, si manifestohet kënaqësia e Allahut të madhëruar në këtë rast me ato që na ka dhuruar Allahu? Pra si duhet të manifestojmë këtë gjë? Do të përmendim ja tre shembuj, më thon nga fetjeta e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kur i ka lind djali Ibrahimi. Edhe ne të gjithë e dimë domethënë se fëmijët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam nuk kanë jetuar shumë. Për një kohë të shkurtër domethënë kanë vdekur. Edhe pasi që edhe i vdiq Ibrahimi, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam u pikllu shumë. U mërzit. Po, u mërzit shumë.
gjatë jetës, në më thonë sa ishte gjallë Ibrahimi, e mirë të pejgamberi s.a.s. dhe shkoj kje në për shtëpit e sahabëve. Dhe i thoi kje aty në shikoni Ibrahimin temë, shikoni Ibrahimin, shumë u koni gëzumë, shumë u koni lumë tërë që i ka lindë Ibrahimi. Edhe në periodën, në më thonë, dy vjeqare, bashkë kur është, në më thonë, prindi ma i lidhur për fëmijën e vetë në periodën e gjithëdhënjes që i thojmë ne, Allahu Gjëshanu ja merë Ibrahimin. Pejgamberi sa më mërzit shumë u piklu. Edhe ka thonë, sytë lëtojnë, zemra është e piklune, mërzitet, kurse ne i thëmë, jena të knaqën me caktimin e Allahu Gjëshanu e Gjelle Gjelal. Pra është caktimi Allahu Gjëshanu. Kër njeri është i knaqën me caktimin e Allahu Gjëshanu, Allah, ja jebë do më thëmë dhe ja qelë të gjitha dyrët e dynjas edhe të ahiretit. Êshtë një shembol që ka ndodhë me Urve ibn Zubejrin, shembol i njohur. Një ditë për ditëve ishte, do më thonë, duke shku në Damask, në Sirinë, sotme, me djalin e ti, dhe kur janë konë, do më thonë, të pushu, djali lujti me kalin e tyne, edhe aksidentalisht vdiq. Kur shku në shokt, do më thonë, bashk udhëtartë, mi a spjegu lajmin, apo mi a kontu lajmin, zditën që shmi thonë, pas që edhe vetë Urve ishte i smurë. Ishte, do më thonë, si një loj kanceri apo tumor që e thonë, për fundi komës, për fundi gunit. Edhe i thonë, ka ndodhë, qka ka ndodhë, kuptonë, tha Urve ibn Zubejr, elhamdullat, tha, kom pas 7 fëmijë, 6 mi kalonë, Allah e shonë, një më kamar. Tha, i thonë, mjekë në qatë moment, tha, do të me ta prej komën. Dhe thotë, elhamdullat, i kam 4 gjymëtyrë, më thonë, 3 për mjesin, një më kamar, Allah e shonë, gjellë gjellë. Tani, i tha shokve të vetë, ma bini atë komën, e këputne. Edhe filloj me folë me komën e ti dhe i tha komës, ti e din që unë kur nuk kom shkel në haram me ty. Ti e din në më thonë se kom hecë vetëm aty ku është i knaqër Allahu Gjëshanu vë Gjelle Gjelalu. Në qatë moment kajten ata shokët e vetë edhe i tha njoni për shokve gëzo o Urve, dhe thotë dy sene, dy gjëra kanë shku para te në gjenet. Djali ytë, edhe këmba, do më thënë, një prej pjesëve tua kanë shku në gjenet para te. Pra edhe ti do të pashkosh me ta. Edhe shembulli i fundit është me Safijen, cila ishte edhe... Safija ishte motra e Hamzës, Hamzës radiallahu anhu. Ajaj pejgamberit. Po, ajaj pejgamberit a.s. Edhe në luftën e Uhudit, ishte duke i dhënë aty në që ishin të lëndum, të plagosën, ishte duke i ujit, do më thënë duke i dhënë uj, edhe kur ka ndodhë, kur ka marrë vesh pejgamberi s.a.s. që e kanë vra Hazreti Hamzën, dhe hinda e dim na që e ka shporë, do më thënë, barkën dhe e kanë zera të që ka pas në barkën, e kështu në radhë, edhe ishte, do më thënë, një pamje trishtushme, ka bo një masakër që i thëmë ne, edhe i tha djalit saj Zubejrit, mere për thotë Safijen dhe qojnë Medinë, e largohë. I thotë Safija, të ka thonë pejgamberi sa më që vëqë mësë me pa, qka ka ndodhë me Hamzën, i thotë po. Thotë, unë jam e knaqër me caktimin e Allahu Gjëshanu. Me ato që janë ka dhonë Allahu Gjëshanu prej begative, kur gjësë është këndodhi? Atër pejgamberi sa më i tha, Zubejrit, mere pra, mere dhe letë shkon, letë shikon, Hamzën, letë shedo më thonë vlau në saj, edhe shkoj me të vërtet, boni sabër dhe afali gjinazën dhe tani u largu pjati. Allah unë mos në sprovot me sprovat në lajmi, po gjithë mund du të jemi të knaqër dhe të jemi të mështetur në Allah në madhur për ata se që ka caktuar. Hafëz Efendi, dhe pysa dhe për fund ka fundi, dhe kërkej një mesaj në këtë rast, para qëtili shikuzve, përmend në folëm për Rriskun, diskutuam rreth kësaj në pika shkurë, se edhe pse ka shumë që ka të flitet, mi po qëfar duhet të bëjmë tani na për të fituar Rriskun e Allah të madhruar? E para duhet të bëjmë punën. Vetë pejgamberi, vetë Allah Gjëshanu ka folën në Kur'an dhe ka thonë punoni, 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 në shumë vene, në më thonë, për sëritet. Dhe vetë pejgamberi së sëllëm ka thonë, el hirfetu e manu min el fakr, mësoni një zanat dhe punoni, se me të vërtet mësimi i zanatit dhe puna është emanet, është siguri, garanc, prej fukarallëkut, e para gjë. E dyta duhet t'jenë devotëshëm. E thonë Allah Gjëshanu, wa men jetë të killahi, je gjallahu ma kreja, u jërzukhu min hajthula i ahtesib. Kushitutet Allah Gjëshanu, ja gjendë, do më thonë, zgjidhe për gjdo situate, edhe e furnizon një jepë risk nga edhe si shkon mendja.
Pra duhet të jemi devotshëm edhe në punën që e bëjmë, ta bëjmë me përpikri, edhe të jemi devotshëm që mos bëjmë hile, domethënë të jemi të sinqert në punën që e bëjmë. Pika tretë është istighfari, të kërkojmë falje për Allahu xhashanu. Vendimin e po vetë pejgamberi sa sa më ka thonë se istighfar me të vërtet e shumon rrezikun, domethënë zmadhon rrezikun. Zgjimi i hershëm është shumë e rëndësishme, dikush punon, po zgjohet domethënë vonë. Edhe kërkon tani nafak, kërkon bereqet. Ka thonë pejgamberi sa selam, Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Po Zot ka bë dua, domethënë jepi bereqet umetit tim në zgjimin e hershëm, sidomos namazin e sabahut për shembull. Normal, kur t'ja nisësh domethënë me namazin e sabahut, kur t'ja nisësh me dhikrin, kur t'ja nisësh domethënë të lexosh surën Al-Waqia apo diçka tjetër domethënë prej dhe të ndërlidhësh pastaj edhe me punët tua të. Atë edhe koha do të jetë e bereqetshme, edhe koha do të jetë e bereqetshme, po edhe punën që jetë e bë. Dile ma kujtove domethënë një rast që një prej një djalë ka një ditë domethënë të nëna vet në kuzhinë dhe i tha shumë erë mirë e ushqimit. I thot sa kohë të ka vit domethënë për me marru këtë ushqimin. I thot një 50 herë subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwata illa billahi alaihi alazim. Domethënë ka marrë kohën me përmendjen me dhikrin, me përmendjen e Allahu xhashanu wa xalla xalla, jo me minuta sikur ne për fat të keq që llogaritim kohën. Edhe fundit është dhënia e sadakas. Ka thon pejgamberi sallam, jepni Adem, anfiq unfiq alejk. O biri Ademit, jep për me dhënë. Jep për me dhënë. Si e komentoni këtë mujtë të bekuar lëmosha? Po pas që është edhe fundi, gati, do më thonë mesi, po jena të shku ka fundi, po është koha e sadakas, koha e sadakatul vitrit, koha e zeqatit, pra koha ma e mirë për me dhënë zeqat është Ramazani. Këtë koha ma sumë t'i koha. Po, po, pra ta shfrytëzojmë rastin, t'i dajmë gjitha këto, do më thonë që kemi obligime nda Allahu xhashanu, që ta është muajnë e shajt apo në muajnë e Ramazanit. Se shumë fishohet, se vapi. Pa dyshim, Allah e na mundsoft për atyme që edhe busjesha e unë të jetë sadaka, amin, si kur që ka dhënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, po kush i ka mundësit, pa dyshim që duhet të bëjnë këto, pa shkak se na përmenë edhe më herët se Allah i madhuruar kur t'jep, pra është çështje e rrezikut, pra Allah t'jep, mi po ka thonë Allahu amin, ma razak në humi u fikun, pra nga sa që i kena dhënë, jepni. Pra jepni. Në këtë rast, hafës e vendi, përmendëm rrezikun, përmendëm dhënien, përmendëm kushtet që Zotit na shtoi rrezikun ton, me shpresë se na do të jemi nga ata të cilët do t'i përmbahemi gjitha këtyre këshillave. Përfund po afrohem edhe ka koha e iftarit. Inshallah Allahu na pranon çdo njeri për muajin e xherimit dhe këto ditë që i kemi agjëruar. Çfarë mesazh do të jepni për ne, për televizionistët që na ndjekin në këto momente? Sipari ti praktikon gjitha këto gjëra që i folëm më parë, edhe ta mësojmë atë duan që ce kanë fillim hymje, domethënë duan që tregojmë Allahu xhon që deklarojmë që jena të kënaqur me caktimin e tij, që është dua e shkurt raditu billahi rabba wa bil islam dinna wa bi muhammedin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula, jam i kënaqur që Zoti im të jetë Allahu xhashanu dhe që feja ime të jetë Islami dhe që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam të jetë pejgamberi im. Çfarë pejgamberi? Ta mësojmë, është e shkurtë, domethënë ta them sa më shpesh gjatë ditës, sidomos mëngjes, edhe gjithmonë ta kem ndërmend domethënë punën e caktimit edhe punën e dëshirës së Allahu xhashanu wa xalla xalani. Ju përmenda thad apo se vendi që gjithë këto që i ndëgjutëm është e mjaftueshme ti praktikojmë. Po përmbledh unë me një thënie të dietarit, thotë se është e lehtë flitet. Pra, në këto momente flasim ne, jo aq e lehtë, po po të folësh të lehtë, i thuaj se duhet më bëj këto. Është ala më lehtë të ndëgjohet. Sa ai i cili flet e ka më vështirë ai sa ai që ndëgjon, pra ai ndëgjon. Mi po thotë më vështirë apo ti më thotë është ajo që ka flitet dhe ajo që ka ndëgjohet, mi fut në zemrat tona dhe ti derdhe në praktikën tonë. Unë apo përmbledhem me këtë, e lutsa Allahun që t'ju shpërblej për këtë mund që keni bën këtu, o xhefini. Është kënaqësi të jemi së bashku këtu. Shpresojmë që të takojmë edhe në misione të tjera. Përfund, sikur që e dim, është momenti më i bukur në kur para iftarit bëhet lutja, siç ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, do të na pranohet lutja. Prandaj nga ju do të kërkojmë një lutje ta bëni dhe në këtë formë do ta përmbyllim edhe misionin tonë. Bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. O Allah, ti je Zoti ynë. Nuk ka të adhuruar tjetër përveç teje. Ti na krijove, ndërsa ne jemi robërit e tu. E mbajmë premtimin dhe fjalën tonë me sa kemi mundësi. Na mbro nga e keqja që kemi bërë. Amin Allah. E pranojmë para teje bekimin tënd që kemi dhe i pranojmë para teje edhe gjunahet tona. Prandaj na fal neve, sepse askush nuk i fal gjunahet përveç teje. Falenderojmë o Zoti të gjitha botrave.
të përshëndesim dhe kërkojmë bekim për të dashurin tënd dhe tonin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. O Zot, na prano ti di dhe dëgjon. Na fal, ti je falës dhe mëshirues. O Zot, na udhëzon në rrugën e drejtë dhe të vërtetë, përndërt të Kur'anin famlart dhe përndërt të muajit tënd të shenjtë Ramazanit. Na i fal mëkatet, na i largo brengat, na i mbulo të metat, na i shëro të smurët, na shpëton nga kjo sprovë pandemisë që na ka goditur. Na i mëshiro të vdekurit, na i udhëzo familjet, na dhuro pasardhës të mirë. Vërtet ti ndëgjon lutjet tona. O Zot, na dhuro prej bashortëve dhe pasardhësve të cilët na qetësohet zemra dhe na bëj shembull për të devotshmit. O Zot, na ndihmo, na shpëto, na bëj që dituria jonë e dobishme të praktikohet, veprat tona të shpërblehen dhe përfundimi i jetës tonë të jetë me Kur'an. Allahumma ftah lana abwaba rahmatike wa sahhil lana abwaba rizqik. O Zot, na i hap dyert e mëshirës tënde dhe na i lehtëso dyert e nafakës tënde. Alhamdulillahi rabbil alamin al-fatih. Hoxhë Fendi, Hafëzë Fendi, ju falenderoj përzëmësisht që ishte pjesë e emisionit tonë. Inshallah takojmë prapë në emisionin tjetër. Faleminderit edhe ju. Edhe ju një herë për haju koftë ky Ramazan së bashku me xhamatin juaj. Gjithë inshallah, Zoti ju shpëlbon edhe ju. Të nderuar teleshikues, ishim së bashku me Hafëzin e nderuar Mersad Fendi Ajvazi, ku mundutëm të e trajtojmë, të diskutojmë, të e bashkëbisedojmë punën, temën e rrizkut që është prej Allahut të madhruar. Pa dyshim që Allahu do tjetë me robrit e ti, sidomos për ata të cilët i përkushtohen ibadeteve apo i përkushtohen adhurimin dhe Allahut të madhruar. Para mendoni, kjo agjerimi jonë do tjetë shkak që Allahut në ashtër rrizkun tonë. Falja namazit tonë do tjetë shkak që ne të nashtohet risku mirësia e Allahut ndaj neve dhe familjarëve tonë. Edhe bujaria jonë që do ta bëjmë këtë muaj të bekuar, po jashtë muajit të bekuar të Ramazanit, do të jetë shkak që padyshim Allahu i madhruar do të nashtojë riskun mirësitë e tij ndaj neve. Jemi edhe 3 minuta do t'i kemi gjatë thirrjes së sezonit të akşamit, ku edhe do të simbolizojë edhe me hangër iftarin, deri në ato momente. Lusë Allahun për vetën dhe për juve që Allahut në ashtë imanin tonë, të mundësoj të jetojmë të vdesën dhe të njallë me iman në ditën e gjykimit Allahut në shpërblim me gjenetet e tia, deri në emisionit tjera. Unë Shqipron Saramati, ju përshëndes me përshëndetin islame. Assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuhu.